Përshëndetje klasa e 6. Filloj me lëndën e biologjisë. Tema që do të trajtojmë për sot, çfarë ndodh nëse organet tona kryesore nuk punojnë? Rezultatet e të nxënit. Përsëritim emrat e organeve dhe funksionet e tyre. Tregojmë disa sëmundje që vijnë si rezultat i mos funksionimit të rregullt të tyre. Shpjegojmë pse organet tona kryesore mund të sëmuren. Vlerësojmë rëndësinë e kujdesit të organeve. Fjalë kyç, sëmundje, kontroll, kur. Vërtet, çfarë ndodh kur organet tona kryesore nuk punojnë? Ne kemi folur në lidhje me organet dhe funksionet e tyre, të cilat janë shumë të rëndësishme. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, me shëndet kuptojmë mirëqenie të plotë fizike, mendore dhe sociale. Ne sëmuremi kur veprimtaria e organeve tona çrregullohet. Zemra është një prej organeve tona kryesore që bën pjesë në sistemin e qarkullimit të gjakut. A njihni ju ndonjë person të sëmur nga zemra? Nëse keni ndonjë gjysh apo gjyshe, çfarë problemi ka në zemër? Me çfarë medikamente shkurohet? Zemra pompon gjakun dhe quhet motori i trupit. Në qoftë se nuk funksionon zemra, nuk qarkullon gjaku dhe nuk kryet asnjëri prej funksioneve të tij. Si kurohet zemra? Mjekësia është zhvilluar dhe trajton të sëmurët me medikamente kur duhen mbajtur në kontroll parametrat e zemrës apo me operacione kur duhet ndërhyrë në pjesët e saj. Mjeku i zemrës quhet kardiolog dhe jep udhëzimet e duhura sipas problemit që ka çdo person. Po cilat janë disa nga problemet e zemrës? Presioni i lartë i gjakut është kur zemra pompon sasi të madhe gjaku dhe përpasoj shkakton çarjen e enëve të gjakut. Veshja e mureve të brendshme të enëve të gjakut me yndyrna i ngushton ato, duke i bllokuar. Kjo shkakton krizë zemre. Nga mosfurnizimi i muskujve të zemrës me gjak shkaktohet infarkti i miokardit. Në qoftë se në tru nuk shkon sasia e duhur e gjakut, dihet që truri është një prej organeve që kërkon sasi të madhe gjaku, rreth 20% e gjakut qarkullon në tru, atëherë qelizat e trurit fillojnë të vdesin. Kjo quhet goditje në tru. Mushkërit janë organet të tjera që janë shumë të rëndësishme të sistemit të frymëkëmbimit. Cili është roli i tyre? Të thithin oksigjenin e ajrit. Në qoftë se ne nuk e marrim oksigjenin, qelizat tona do të vuajnë për oksigjen, nuk do të sigurohet energjia e duhur dhe do të krijohet vështirësi në frymëmarrje. Ne kemi thënë që kur ajri kalon në mushkëri, rrugët e frymëkëmbimit realizojnë ngrohjen, pastrimin dhe lagështimin e tij. Disa viruse shkaktojnë dëmtimin e rrugëve të frymëkëmbimit. Madje, disa të tjerë shkojnë deri në mushkëri, siç është COVID-19, duke vështirësuar funksionimin e tyre. Një sëmundje tjetër e sistemit të frymëkëmbimit është astma. Astma është mahisja e rrugëve të frymëkëmbimit, duke bërë që ato të ngushtohen dhe shkaktojnë mungesë në sasinë e oksigjenit të thithur. Këto persona marrin oksigjenin me pompë, ku përqendrimi i tij është më i madh. Gjithashtu një sëmundje tjetër mund të jetë bronkopneumonia. Truri është organi kryesor i sistemit nervor dhe kemi thënë që koordinon veprimtarinë e të gjithë organizmit. Funksionet lidhen me zonën përgjegjëse. Nëse cilën zonë përgjegjëse të trurit kemi funksionin e organeve. Ne thamë më lartë që truri mund të mos furnizohet me gjak sa duhet. Kështu, kjo sjell pasoja pasi dëmton zona të caktuara të tij. Duke mos furnizuar qelizat me gjak, ato vdesin, duke vështirësuar kështu funksionimin e zonës përgjegjëse. Në qoftë se është dëmtuar zona e trurit që është përgjegjëse për lëvizjen, atëherë shkakton vështirësi në lëvizje. Kujdesi mjekësor ndihmon në përmirësimin e situatës, por ka raste kur i sëmuri mund të mos shërohet plotësisht.
A ju kujtohet funksioni i mëlçisë dhe i veshkave? Mëlçia kishte për funksion të largonte toksinat, ndërsa veshkat largojnë kriprat, uren dhe ujin e tepërt. Nëse nuk realizohet largimi toksinave nga trupi, ato shkojnë me gjakun përsëri në qeliza duke prishur funksionin e tyre. Po nëse nuk largohet ureja, dihet që këto lëndë janë helmuese për organizmin. Për këtë arsye, mjekët ndërhyjnë duke realizuar filtrimin e gjakut nëpërmjet një aparati që quhet aparati dializës jashtë organizmit që kryen funksionin e veshkës. Procesi quhet dializë dhe personat me veshkë të dëmtuar duhet të realizojnë ato çdo 2 javë. Mund të kryhet edhe zëvendësimi i veshkës dhe kjo quhet transplant. Kemi folur gjithashtu dhe për stomakun dhe zorrot, cilat janë funksionet e tyre? Stomaku ka funksion tretjen e ushqimit, ndërsa zorra përthithjen e lëndëve ushqyese. Po nëse nuk sigurojmë dot lëndët ushqyese nga mos tretja apo mos thithja nga zorrot, qelizat do të vuajnë për lëndë ushqyese. Në këtë mënyrë nuk do të realizohet funksionimi tyre dhe nuk do të sigurohet energjia për jetesën. Duhet kemi kujdes në të ushqyer, pasi të ushqyerit duhet të realizohet me ushqime të shëndetshme, pra pa konservant dhe të gatuara në mënyrë higjienike. Ju faleminderit.